Përshëndetje, shikues të mi. Sot e kom vendos me pregadit polocinka, se moti s'kom pregadit. Përbërësit i kemi këtu. 2 ve, 200 ml qumsht, kryp, miell, 200 ml, edhe kemi këtu sa oram për hargjën në bushqen e poloциnkëve, edhe 2 kjep të reja. Do t'i pregadis me shi t'i ngrimi, këto i lojna, që ati edhe do t'i ngrimi. Do t'i ngrimi e do t'i... Allah me bismillah, puna mbar me bismillah është. Maroj me kep të reja. Ja japin një aromë shumë të mirë. Përgatisim hargjën me sfarit, të me poloциnkët i bojnë asi shpejt dhe qesim. Qesim pa kryp. Kjept i kemi gati. Për të pregadit poloциnkët. Kjept janë zbutur e qesim këta. Sa oram është 15% ka fet. Është në vindoski kajmak. Qesmi një jogurt. E përzina me kep të reja. Ushja poloциnkëve është gati. Marim vetë, mbarim telin e kuzhinës, edhe bismillah, përgatis me shi, bënime. Qesim pa kryp. Qesim qumshtin 200 ml. Qesim edhe 100 ml ujë të gatshëm të blem. Ja qesim pak vaj në brum. Këtë 200 ml mieli kemi. I qesim. Tamam, që tu të këshirim. Që të mos, tamam kokan. Uji edhe mieli. Psoqën. E lishojna maksimum. Për mdokët pak si trash. Qesim edhe pak ujë. E ullojna më mirë. Shullit shti tamam është. Hajde bismillah. Qesim pak vaj një herë sefte. Do t'alim me
Tortilja unë se jetash. Kalaku ka desh në pjek. Pjekët mirë. Se di. Të pjekët edhe tonë e qesim në pijat. Ku marak po që fort që ku përdor heq. Vetëm njerë ku marrë me sot të t'i bëj me mbushje shumë të mira. Lloçinkat i kena gati. Qesim pak vaj, se s'po gëzoj pa vaj. Shtatë copa i kemi. Këto jënë ftofën dhe kemi gati polloçinkët. I mshtelojna që ka doni, qështu që, dhe i qesim. Ka pak harqin që e kum pregadit me kep të reja. Do t'i lojmë qashtu. Me pavlak, sa ora mo është pavlak. Rolle, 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 rolle bojna. Polloçinkët i kemi gati na bofshin mirë. I kum pregadit për 2 persona shumë të mira me kep të reja edhe me ram. Na bofshin mirë, shumë të mira jo me kep të reja, me spanak mrenda. Mirë na bofshin veç. Ju faleminderoj shikuesve dhe ju përshëndes të gjithëve. Sot polloçinka kum pregadit për brek, shumë të mira janë me kep të reja e me sose shumë. Na bofshin mirë. Ditën e mirë, ju faleminderit shumë.